Prap do një analiz tjetër, se po thoni për LSI. Po, për LSI. Edhe në Tiranën e 2015. LSI-a ka qenë një parti e cila të paktën prezantoje gjithmonë si e majt. Profili i majt, i LSI-s tani ka humbur, totalisht. Do më thënë, jo, thjesht e është bërë bashkëpunëtore e Sali Berishës e tjerë, që në fund fundit ka qenë dhunusi i Burgosës i të majtës. Pa diskutim. Por e gjithë sjellja politike e LSI-s, deri tek ardhe dhe ndryshimi i emrit, e cila, domthonë, nuk është vetëm për humbje gjurmësh, mendoj, është dhe për çështje ndryshimi identiteti, të karakterit të partisë, pra të profilit. Kjo e ka bërë atë që nuk e quan më një kush parti të majtë. Në momentin që ajo mendoi si parti e majtë, sidomos kur ka qenë në aleancë me PS-n, merrte shumë vota, sepse thua se këta janë aleancë dhe kishin një tolerancë shumë të madhe nga elektorati i majt për të votuar edhe për LSI-n. Pra, kjo është historia e rezultateve të LSI-s dhe logjika mbrapa tyre. Tani nuk është më, domthonë, ky lloj opsioni i zgjesit mbi LSI-n. Nuk voton më një parti të majt, po voton aleatin e ngushtë të Sali Berishës në një farë mënyre fotokopjes vetë.